bënditë e Allah dhe mirësit e Allah të zëgjel janë të shumë të dhe shumë ashëran që të përthakon dhe të numron ato. Mirë po s'ka fare dyshim që dhuntia më e madhe, dhuntia më me vlerë, dhuntia më e çmueshme, ashtu dhuntia e ulzimit në Islam. Allah zëgjel me mirësin e ti i ulzoj të ulzuarit dhe me drejtsin e ti u humbën të devjuarit. Allah zëgjel thot ferikan hada, Allah thot që Allah i ulzoj disa me mirësin e ti, dhe po ashtu thot vë ferikan haka alejhim e dhalala, kurse një grup tjetër disa të qerë, ata humbën apo e merituan humbjen e tyre. Normalisht që ulzimi nuk hepet çdo kujt, është dhurat prej bujarit, dhurat prej Allah të zhujel. Ulzimi nuk realizohet me ëndra dhe me shpresa, pa jo jepet vetëm si dhunti prej anës Allah të zhujel. Andaj Allah thot, belillahu jemunnu alejkum en hedakum lin iman. Allah thot për kundrazi, Allah ju ka dhuruar mirësi dhe ju ka ulzuar në besim. Nuk ka shpëtim, nuk ka shpëtim, as në dunjo e as në ahiret, pa ulzim. Dhe nuk ka lumturi, as në dunjo dhe as në ahiret, pa ulzim. Dhe si që e ce ka ulzimi, është nga dhuntit më madhështor dhe nga mesit më të mëdha që detyrohet falenderimi për te. Prandaj Allah zhujtë thot, wadhkuruhu kema hedakum, Allah thot përnen në Allah në shumë, për shak që Allahu juve ju ulzoi, wa in kuntum min kablihi la min dhalin, sepse ju maherët keni qenë të pallzuar dhe keni qenë të humbër. Ata të cilët janë të dalluar dhe më të mirë dhe më të devotshëm, pra punëmirit, ata prej lutjeve më të veçanta që ja bën Allahu të zhujel, është kërkesa e tyre që të jenë stabil në ulzimin e tyre, të jenë të qëndrueshëm në ulzimin e tyre. Andaj prej lutjeve që ja drejtojnë Allahu të zhujel është Rabbena, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Thon o Zot, o Zoti ynë, mos lejo që zemrat tona të shmangen nga rruga e drejtë, nga rruga të asinë neve na ulzove dhe na mësove, dhe o Zot, na jep mëshirë prej Teje, sepse Ti me të vërtetë je ai i cili dhuron dhe je dhuruesi. Rruga për xhenetin e Allahut azza wa jall nuk ka mundësi që të fitohet përveç se nëpërmjet rrugës së ulzimit. Nuk ka xhenet të Allahut pa ulzim, dhe nuk ka shpëtim si që ceka pa ullzimin e Allah të zhuqel. Prandaj Allah thot, vë kalu, elhamdulillaj ledhi hadana li hata, vë ma kunna li nehtedi e leula en hadana Allah. Ata do thon, i lavdruar qoftë Allah që neve na ullzoj për në Islam, na ullzoj në këtë rrug, sepse po mës të ra kishtë ullzuar neve Allah, ne asnjëherë nuk do të ullzojshim në rrugën e drejt. Koka e luqeve, dhe jë ma e mira është luqa për ullzim, sepse ajo në vete e përshin dhe përmbledh mirësin e robit, në dunjo dhe për fejnë e ti dhe për ahiretin e ti. Andaj Shekull Islam ibn Taymija rahimullah, thoshte që luqa më e mirë, luqa më e dobishme, luqa më e drejtë është luqa e suretul Fatiha, ku Allah Zogjel thot, ihdina siratul mustaqim, o Zot, neve na uzon në rrug të drejt, do thot, që besimtari i lutet Allahut në vazhdimësi, që Allah Zogjel ta uzoje, dhe kjo është në çdo namazin e ti. Andaj ne kemi përsërit, e kemi cek shpesh, dhe kemi përsërit, dhe për cek mi prap, se suretul Fatiha nuk është për dekur, suretul Fatiha është për gjallë, sepse në te kërkot ulzim, në te kërkohet mbrojtje nga dëshkimi Allahut, shkaku i mos vjet deri te devijimi, e jo që në te përshiet mëshirë për vdekurin, ose mbrojtje nga dëshkimi pas vdekjes së tij. E thot, Ibn Taymija rahimullah thot, që luqja më e mirë, që besimtari që e bën, është luqja e tij në namaz kur thot ihdina siratal mustaqim, o Zot, neve na ulzoj në rrugën e drejtë, sepse thot robi ka më shumë nevojë për ulzim sesa për pije dhe për ushim.